Dezinformimi është mbështetur edhe përmes financimit nga kanalet të dyshimta, duke përfshirë edhe financimin me para në dorë. Një pjesë e madhe e informacionit që marrin qytetarët e Ballkanit perëndimor prodhohet nga kanalet të cilat nuk i bëjnë publike burimet e tyre të financimit. Për disa muaj me radhë, kemi kërkuar të dhëna nga institucionet publike, si dhe nga vetë mediat, për të zbardhur burimet e financimit të tyre. Megjithatë, zbardhja e burimeve të financimit të medjave rezulton të jetë një mision pothuajse i pamundur. Hulumtimet e realizuara viteve të fundit mbi pronësinë e medjave tregojnë se pjesa më e madhe e medjave në Kosovë, Serbi, Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut nuk i ofrojnë publikut të dhëna për origjinën e fondeve të tyre. Prodhimet mediatike në këtë rajon ndikojnë vazhdimisht audiencën në Kosovë. Të dhënat ekonomike tregojnë se në rajon ka pasur një bum investimesh nga bizneset ruse dhe kineze, si dhe zakonisht investimet ekonomike të cilat në vazhdimsi kanë përfunduar edhe në media. Të dhënat e tjera tregojnë se përveç kanaleve zyrtare të propagandës, dezinformimi është mbështetur edhe përmes financimit nga kanalet të dyshimta, duke përfshirë edhe financimin me para në dorë. Në këtë situatë, të dhënat tregojnë se në disa media të rajonit të Ballkanit, pagat, pajisjet, studio televizive dhe çdo shpenzim tjetër financohet nga burime që nuk janë të njohura për publikun. Si rrjedhoj, ne qytetarët në baza ditore marrim informacione të financuara nga burime jo transparente. Hulumtimet tregojnë se kompani ruse në Serbi janë përdorur për të financuar media, ndërsa burimet kineze të financimit kanë mbështetur prodhime edhe në gjuhën shqipe. Gjithashtu, kompanitë që fitojnë tender publik dhe kompanitë të afërta me politikën përbëjnë një burim tjetër të financimit për prodhimet mediatike në Ballkan, i cili sëririsht mbetet jo transparent. Shumë raporte ndërkombëtare i konsiderojnë organizatat kriminale nga rajoni i Ballkanit si të rrezikshme dhe shumë fitimprurse. Ato, kryesisht, mjetet e fituara nga aktiviteti kriminal i investojnë në Ballkan. Si rezultat i kësaj, një pjesë e investimeve të tyre, të investuara sidomos në sektorin e ndërtimit, përfundoi më pas në media, në formatet e reklamave dhe të promovimit të aktiviteteve të tyre. Por çfarë na tregon harta e Ballkanit në financimin e medjave? Në mbar rajonin, hulumtimet kanë zbuluar se mediat vazhdojnë të fshehin burimet kryesore të financimit dhe nuk kanë një model të qëndrueshëm të gjenerimit të fondeve. Çfarë nuk kupton kjo? Në terma të përgjithshëm, nëse parapagimi dhe reklamat do të ishin të mjaftueshme, mediat do të funksiononin normalisht. Megjithatë, të dhënat tregojnë se këto mjete nuk mjaftojnë për të mbuluar këtë boshllëk financiar, gjë që nxjerr pa nevojën për burime të tjera të financimit. Në 3 dokumentaret e kaluar kemi folur për ndikimin e dezinformimit nga jashtë Kosovës, me theks të veçantë dezinformimit rus dhe kinez. Por cilat janë provat e financimit rus në fushën e dezinformimit. Në Kosovë, për shkak të sanksioneve, nuk ka biznese ruse, por mundësia që mjetët të vinë në formë parash në dorë mbetet e lartë. Hetimet e autoriteteve të Kosovës deri më tani nuk kanë gjetur transaksione direkte nga Rusia drejt bizneseve apo mediave në vend. Megjithatë, analizat financiare nxjerrin në pa rrezikun e financimit përmes paras në dorë.